Bilanci të vdekurve nga zjarret katastrofike në Atikë Lindore në Greqi shkon në 88. Viktima e fundit është një grua e cila nuk i mbijetoi plagëve të shumta në spital. Por pamjet filmike të një banori të mbijetuar kanë tronditur mbar opinionin publik. Aty shihen për masat e tmerrshme të zjarrit masiv, flakët që përpinë çdo gjë rreth banesës, të favorizuara nga era e fortë. Mediat greke shkruajnë se në pamundësi për të dalë nga shtëpia, ai u fut në podrumin e shtëpisë duke i mbijetuar katastrofës. Ndërkohë, 9 persona të tjerë të plagosur nga zjarret po luftojnë me vdekje në spital. 48 të tjerë janë të shtruar por jashtë rrezikut për jetën, prej tyre 2 fëmijë. Ndërsa 2 vajzat binjake 9-vjeçare, për të cilat kishte ende shpresë se mund të ishin gjallë, pas testit të ADN-s konfirmohen të vdekura. Një ditë pasi kryeministri grek Alexis Tsipras, në një mbledhje me kabinetin qeveritar, deklaroi se mban përgjegjësi të plot për tragjedinë që mbërtheu Greqinë, vinë dhe 2 dorëheqjet e para. Të dy nën kryetarët e bashkisë së Marathonus u larguan duke u thënë se u vjen turp, që asnjë kryetar bashkie nuk mban përgjegjësi dhe nuk ikën vet nga detyra.